Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Thënë dietarët, po si do të jetë ngritja e diturisë? Si mund ta ngrejë Allahu xhelel xhelalu diturinë nga njerëzit? Realisht është i hadithi i profetit Ali sallallahu alaihi wasallam, i cili thotë dhe na tregon dhe na përshkruan edhe se si do të ngrihet dituria. Thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, thotë: "Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad." Allah nuk e shkul diturinë, pra nuk e ngren diturinë duke e shkulur atë prej robëve. Jo. Po si? Thotë, por e ngren diturinë me vdekjen e dietarëve. Derisa, thotë profeti alayhi salatu wasalam, nuk mbetet në botë ose në atë vend dietar. Dhe njerëzit drejtohen ku? Sepse duan përgjigje fetare realisht. Drejtohen ku? Tek njerëz të cilët nuk janë kompetent, ose me fjalë tjetër ne themi janë ignorant. Dhe i pyesin këta ignorantët. Ata ignorantët marrin guximin dhe t'japin dhe përgjigje. Dhe thotë, mirë që japin përgjigje, thotë. Ata japin përgjigje pa dituri, humbin veten e tyre dhe humbin dhe të tjerët. Allahu lehum. Pra, profeti Ali sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith na tregon neve qartë se si funksionon ngritja e diturisë. Në momentin që vdes një dietar, ngrihet dituria. Në momentin që vdes një dietar i cili mban atë që mban në fen, ose e themi mban atë brengën e fes, ku umson njerëzve fen, umson njerëzve udhëzimin, umson njerëzve orientimin e kështu me radhë, dhe vdes njëri prej tyre, është fatkeqësi për atë vend. Jo vetëm është fatkeqësi, por do të thotë që është një pralajmërim, po ngrihet dituria. Dhe vdekja e dietarëve pralajmëron ngritjen e diturisë. Dhe njerëzit, kur nuk kanë dietarë, se nga që duan të pyesin, do drejtohen diku. Drejtohen ke disa që janë pseudo gjithmonë. Kto pseudo do të jenë gjithjetër. Deri në ditën e Kiametit do dalë diku që do i thotë vetes unë jam i ditur ose unë jam hoç. Dhe njerëzit drejtohen se thonë ky është çështje fetare. I drejtohen atij, ai merr guximin ky ignorantit dhe t'i japi përgjigje. Sepse ignoranti i cili është i mençur për çështje që nuk i di, distancon veten. Nuk mund t'i japi dot përgjigje. Po profeti Ali sallallahu alaihi wasallam këto thotë, japin përgjigje pa dije, humbin të tjerët, humbin dhe veten. Pra, humbja e tyre është e dyfisht, Allahu na ruaj. Prandaj dhe profeti Ali sallallahu alaihi wasallam para tregon se në fund të kohës dietarët do të jenë të pakët, dituria do të fillojë, do të largohet, edhe do të përhapet ignoranca me njerëz të tillë, të cilët janë pseudo, që e qynë vetën pseudo dietar ose pseudo hoxh, që njerëzit i drejtohen atyre, ai jep përgjigje pa asnjë lloj teklifi, pra pa asnjë lloj pengesa apo që sepse ti japësh përgjigjen fe, është diçka e rrezikshme, është diçka e rëndë, se ti nesër do të pyetësh para Zotit për këtë që e dhe.